Shoqëri Televizion, jemi në hapësirën e intervistës së ditës. Ditën e sotme tre persona kanë humbur jetën tragjikisht në plazhin e Spilles dhe të Velipojës. Si në Spilles ashtu edhe në Velipoj mungonin vërtuesit e plazhit, të cilët do të jepnin edhe ndihmë në shpejtë. Për të folur mbi atë se çfarë ndodh në Bregdetin Shqiptar, kanë mesin të kemë zotin Gent Lasku, sekretari i përgjithshëm i Federatës Shqiptare të Vërtuesit të Plazhit dhe Shpëtimit në Ujë. Zoti Lasku, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit për ftesën. Atëherë që tani nisim njëherë bisedën, po ndalemi tek vërtuesit në plazhe. A është mbuluar bregdeti me vërtues? Në radhë parë duhet që të shprehim këshillimet më të zemërta të familjarëve të viktimave për humbjen e tyre. Patjetër që është një humbje tragjike dhe që na bën që të gjithë dhe që të mendohemi shumë mbi hapat e punës tonë dhe ku jemi deri tani. Nga ana tjetër, pastaj duhet të them që mungesa e vërtuesit të plazhit është një gjë e patolerueshme. Është diçka që nuk duhet toleruar më dhe e cila duhet ndëshkuar. Aktualisht po flasim për plazhin publik sot në Spilles, por për plazhin publik dhe në Velipoj. Kështu që është fare e qartë që plazhet publike administrohen nga njësitë vendore. Dhe njësitë vendore janë të detyruara të ofrojnë shërbimin e vërtetë plazhit në zbatim të kushteve, kritereve të sigurisë të përcaktuara me ligj për stacionin e plazhit. Në të kundërt, ai plazh duhet të jetë i mbyllur. E qartë, por pse jemi në këtë situatë aktualisht? Situata aktualisht është jo e keqe. Më besoni që sapo shpëtuan, sapo ndodhi mbytja, le të themi, e tre personave në plazhet tona, ndodhi një shpëtim spektakolar, një çifti, po në Spilles, dhe i dy personave të moshuar në Durrës dhe në Kavajë. Pra, vërtuesit e plazhit janë të shpërndar, janë në stacionet e plazhit kryesisht, jo kryesisht, po vetëm në pjesën e stacioneve private, pra duhet të themi që private është shumë më korrekt se sa institucionet vendore, pra, dhe dita ditës po? Kemi informacione dhe ju garantoj që bën shpëtime dhe shpëtime spektakolare, jo më larkë se dy ditë një vërtues plazhi po në Spilles shpëtoi nënë e bijt dhe vetë përfundoi dy ditë në spital. Pra, ju më thoni që problematike janë plazhet publike, pasi plazhet private kanë rre bregdetare. Rre bregdetare është një institucion varësi të Ministrisë së Mbrojtjes. For vërtues plazhi, i cili është termi ligjor i përcaktuar për personat që shpëtojnë në jetën, janë të pajisur 90% e gjithë plazheve, 80-90% e gjithë plazheve private në Shqipëri. Pra privati, për hir të vërtetës, duhet të them që është shumë korrekt se sa institucionet vendore të cilat kanë për detyrë të administrojnë plazhet. E qartë, por ruajtja në bregdetit ka edhe ligje që rregullon mënyrën se si duhet të funksionojë. Pra, sa po zbatohet dhe kush janë arsyet nëse nuk zbatohen? Arsye për mos zbatimin e tyre nuk ka. Për këtë të jeni të sigurt. Arsye për mos zbatimin e tyre nuk ka. Ato duhet zbatohen dhe pikë. Në të kundër duhet mos të hapet stacioni i plazhit. Ketë një tabelë ku thuhet që këtu nuk ofrohet shërbimi me vërtues plazhit. Pra, duhet që patjetër të vjet sinjalistika e duhur për të mos lejuar larjen në atë plazh, sepse nuk ka vërtues plazhi. Dhe bashkia duhet kujdeset për këtë, nëse nuk është e zonja që ta administrojë këtë plazh. Duhet vendosë sinjalistikën e duhur dhe mos të lejojë askënd që të lahet aty. Ose në të kundërt, të marri një pjesë të stafit saj, policisë bashkiake apo të kujdo tjetër, me vendim të këshillit bashkiak, të ndrojë objektin e punës, të miratoj dhe një fond për tjetërsimin e objektit në 3 muaj të verës, ti sjelli, ti trajnoj ato tre policisë bashkiake të bëhen vërtues plazhi, dhe mos t'i angazhoj në heqen e të moshuarve që shesin fiq për bukën e gojës në rrugë, por t'i vej atje të bëjnë detyrën e vërtet të herojt, si që bëjnë vërtues të plazhit që përfundojnë në për spitalet ditë për ditë,
dhe të bëjnë diçka pozitive për plazhet e tyre. Në të kundërt, nëse nuk ka mundësi, nëse nuk kanë as minimumin e minimumit të aftësisë për të menaxhuar një copë plazh. Ta mbyllim. Të vjen disa tabela, kartoni janë ato tabelat, ti vendosin dhe të thonë që ky plazh nuk mbulohet me vërtetues plazhin. Nuk lejohet notimi. E qartë, por ato plazhet të cilat janë të mbuluara me vërtetuese plazhi, a janë të mirë trajnuar dhe të pajisur me mjetet e nevojshme? Për çfarë doni të dini për plazhet e mbuluara me vërtetues? Patjetër që vërtetuesi plazhit nuk është Zoti, ai nuk e merr jetën dhe e jep. Por është aty që t'japi një shans maksimal për të jetuar. Sigurisht e mbikëqyr territorin dhe nëse nuk do kishin pas shpëtime. Patjetër. Patjetër dhe ndihmon. Mos prisni që vërtetuesi plazhit të jetë ai heroi me mantel, ëh, dhe ma të veshin në ngushtë shumë shkëlqim me ngjyra. Ai është aty, është edhe pa bluzën mbase. Në skeljet e etikës vetë punës, në bregun e detit, nuk kapse ty pjasë në një kull 3 metroshe, ati e si për si ndërtim pa lejen plazh, por është aty në bregun e detit, dhe në qovë se ne nuk do kishim kryer shpëtime, pra në kur them ne po e marrë vetën si kur janë pjesë e vërtetuesve të plazhit. Të paktën sot do të ishim 47 48 mbytje. Sot që po flasim. Vetëm ditën e sotme. To janë të sakta. Jo, po flasim 48 mbytje. Vetëm deri para pak ditësh do të ishin 48 humbje jete si pasojë mbytjes. Vetëm nga shpëtimet e gradës 3. Mos marrim shpëtimet e gradës 2, që nuk e dim fare se si do përshkallëzohen më tej. Në rregull? Ne nuk e dim, ne kemi ndërhyrë, kemi shpëtuar në kohë, po ti nuk e di se si mund shkojë situata. Sigurisht, por në fakt për shembull, si një ka qenë shpëtimi gradës 3 sepse një çift ka qenë duke u larë në një zonë ku rrymat bashkohen. Është e pamundur që të dalësh, nëse ti nuk je i servitur për dalje. Është shumë e vështirë. Sidomos në plazhet si Spilleja, Zvërneci, apo pjesë të ndryshme të Palës dhe Velipo dhe Shëngjinit. Është praktikisht e pamundur. Pra janë quhen të vdekur, quhen njerëz të vdekur. Shpresojmë vetëm Zot që të qetësohet si me dorë ajo. Deti dhe mos ketë më vajzë. E qarë, por a është e nevojshme të ketë shtim? Nuk delë më dukë natu. A ka, a është e nevojshme të ketë shtim të vërtetuesve? Edhe në ato zonat të cilat janë. Nuk, digjo, është e nevojshme, është shumë e drejtë pyetja juaj. Është shumë e drejtë. Pasi, por, një vërtetues plazhi nuk ka nevojë të ketë shtim, ka nevojë të ketë zbatim të ligjit. Po? Një vërtetues plazhi me ligj e ka maksimalisht 80 metra vilinare bregdet zonën në të cilën kryen detyrën e vërtetuesit plazhit. Pra, ne kemi rreth 415 kilometra vilinare bregdetare turistike. Në këtë kemi aktualisht që janë dhënë dhe janë miratuar me vendim këshillit të ministrave për ushtrimin e stacioneve të plazhit, përndarje stacioneve të plazhit rreth 2400 sa plazhe, mos gaboj, mos se nuk i kam të sakta. Kemi afërsisht 1000 vërtetues plazhi, nuk i kemi akoma 1000 vërtetues plazhi. Sikur kjo shifër të zbatohesh dhe të kontrollohesh fiks, për të që në rregull me veprimtarinë, ne do të kishim diku nga 1600-1700 minimalisht vërtetues plazhi në territorin e Shqipërisë. Por ti ke shumë plazhe publike, të cilat janë me qindra metra dhe nuk janë investuar në privatet, të cilat nuk e mbulojnë shërbimin e vërtetues plazhit. Dhe unë nuk di një njësi administrative apo një njësi vendore, e cila kanë administrim një stacion plazhi, që të mbulojë zonën e saj të plazhit publik me vërtetues plazhi. Është për të ardhur keq, por kjo është fakt. Është fakt. Dhe janë qindra metra vilinare të pambulluar, të cilat gjithmonë prodhojnë pa funksisht viktima. E qartë, për cilë është hezitimi i qytetarëve të rinjve për t'ju bashkuar kësaj trupe të vërtetuesve të plazhit? A kanë hezitim? Me lejoni të them që numri i personave që po flasim sot jemi 1000 vërtetues plazhi në 4 vite. Po sigurisht, po në 4 vite janë 100 jetë. Kjo është që mund të ketë bërë Shqipëria, më vjen keq, në të gjithë vendet humbin jetën në det. Nëse nuk je informuar për këtë, të ftoj të riinformosh. Humbin edhe humbin me qindra.
Patjetër. Jo si ne. Nëse doni ta dini, humbja e jetës së të rinjve nga mosha 5 deri në 14 vjeç është shkaku tret më i madh në botë. Në të gjithë botën. Pra nuk është as HIV, as korona, as Ebola, as nuk e di, është shkaku i tret në botë i humbjes së jetës nga 5 deri në 14 vjeç. Në të gjithë botën vdesin. Por në Shqipëri më besoni që kemi arritur 1000 vrojtues plazhi për një hapësirë kohore prej 4 vitesh. Mos them 3 vitesh, se vitin e parë kanë qenë vetëm 25 vrojtues plazhi sepse pjesa tjetër u ngrit dhe iku nga salla. Dhe sot kemi edhe njerëz që e bën kursin për vrojtues plazhi thjesht për trajnimin e tyre personal dhe për pasurimin e dijeve tyre personale. Pra, kemi bërë një hap galopant, a ka për të bërë, pa tjetër që po se ti nuk mund të regulosh me 4 vite, ti do vazhdosh të përmirësosh vetën tënde në jetë të jetëve, deri sa të kesh mundësin. Ama, shteti, i cili normon, veprimtarinë e marjes në përdorim të stacionit plazhit. Në qofë se ti nuk ke mundësi vërtusësh, apo nuk e ke, dreqi ta hajë, ta mbylli plazhin, mos e japim përdorim, ajo bashkia, mos ta lejoj atë, tashin, qofë se janë kokë fort, njerëzit dhe shkojnë të lahen, ato nuk kanë që bëjnë, se nuk do rinë vetëm të rrujnë njerëzit aty, ama vërë një tabelë, kjo plazh nuk e johet në timi, sepse nuk ka siguri. Nuk ka siguri, edhe të bësh punën e vrojtuesit plazhit, nuk është e lehtë zotri. Kush është ai që do të shkojë të rrezikojë të mbytet për të shpëtuar jetën e tjerëve? Ka janë shumë pak, megjithëse numri i të rive është rritur në mënyrë drastike, vit për vit, dhe unë jam shumë krenar që e them këtë, ama besoni që është një punë shumë e vështirë për të paguar vetëm disa qindra para edhe një punë sezonale e cila edhe nuk vlerësohet edhe nga pronarët dhe aq më tepër nga institucionet lizbatuese të njësive vendore të cilat asun e marrin parasysh që ta bën vërtus në plazh. Është një punë shumë e vështirë, është punë heroike, është një punë si e zjarfiksit, zotëri. Kush pranon të bëj zjarfiksin për 3 muaj për një pagë të aq lehtë? E qartë, por mos e mendoni këtë një gjë të lehtë. Jo, absolutisht. Mos e mendoni detyrën dhe punën tonë për të rekrutuar dhe për të rritur numrin e vrojtuesve plazhi të lehtë dhe kemi arritur 1000 vrojtues plazhi në 4 vite. Vitin e parë në 2017 kemi pas 46 persona të cilët kanë humbur jetën si pasojë mbytjes. Dhe kemi pas 25 vrojtues plazhi, kemi pas 6 herë më pak turistë se sot në Bregdet. Në 2020-ën patëm 6 herë më shumë turistë në Bregdet. 6 herë gjysmë. Lejo. Patëm 720 vrojtues plazhi në punë dhe patëm 22 humbje jetës si pasojë mbytjes. Pra kemi 6 fishim të turistëve, kemi përgjysmim të humbjeve të jetës si pasojë mbytjes, vetëm sepse kemi 700 vrojtues në brigjet tona. E kuptoni sa i rëndësishëm është roli i vrojtuesit plazhit? Po sigurisht e kuptojmë. Se çfarë impakti sjell ai turizëm? E ka sjell Shqipërinë sërish në hartën e turizmit të sigurt bregujor. Sepse ne kemi dhe statistikat dhe raportet të cilët bëhen nga Federata Botërore e Shpëtimit të Jetës në Ujë. Por që nuk humbin jetën njerëz në ujë në vende të tjera të botës, kjo nuk qëndron. Përkundrazi, humbin 100 sa veta në muaj jetën, zotri. Pra duhet të jemi këtu me këmbë në tokë. E kuptoj edhe unë jam shumë i revoltuar ndaj, për shembull, Ministria e Turizmit ka bërë punë shumë të mirë, ama ka bërë punë që nuk janë në nivelin e tur. Por njësitë vendore absolutisht më lejoni t'ju them që kanë bërë punë skandaloze në të drejtim. Skandaloze. Unë nuk kam parti. Unë jam një njerëz teknik. Jam një njerëz i cili kam një kauzë dhe luftoj për të. Kjo kauza ime ka të bëjë me shpëtimin e jetës në ujë. Dhe nuk më intereson fare as ngjyrimi, as qasja, as një lloj gjëje. Unë dua të them të vërtetën dhe dua që të përfitoj nga rasti që ju më keni thirrur që të gjitha institucioneve ligjzbatuese të bëj thirrje prokurorisë qarqeve, kryeprokurorisë që këtë gjë ta marrin seriozisht dhe mos i trajtojnë këto humbjet e jetës si aksidente. Por nxjerrin përpara ato përgjegjësit e vërtet atje. Mbase mund të kishin vdekur persona nga mendja që do të mia veri. Se ja u thashë vrojtuesi i plazhit nuk është zoti. Por ama do tentohesh të i jepesh një ndim. Dijem nuk kemi ç'i bëjmë, ama ne tentuam, e zbatuam protokollin mjekësor të ndihmës së parë, i bëm rianimimin kardiopulmonar. Vrojtuesi i plazhit që i kanë nxjerrë nga uji të dy personat, i kanë nxjerrë sepse kanë qenë duke kaluar në plazh si pasojë rrymave.
pra kanë qenë trupat vdekur kur kanë hyrë në territorin e tij ai ka vrapuar para se të vishin këtë plazh i tij. Ka hyrë me notë i ka nxjerr jashtë, kanë bërë 35 minuta masazh kardiak bashkë me ndihmën e shpejtë. Me ndihmën e specializuar të cilën duhet gjej momentin ta falenderoj sepse janë profesionalizuar jashtëzakonisht shumë. Janë bërë shumë herë më të shpejtë, më të aftë, më të shkathët, më të mirë. Së bashku kanë bërë 35 minuta masazh kardiak dhe nuk i kanë sjell dot njëtë. Pra, e kuptoni se sa kohë mund kishin personat që e kanë humbur jetën. Pra, ato janë mbytur aty, nuk ka pas asnjëri që t'i veri. Kjo situatë do të marrë fund. Jemi 2021. Nuk shkon që një instancë e qeverisë vendore, siç ndodhi në rastin konkret, ti lejohet që të hapi një plazh pa vërtetues plazhi. Vërmë një tabelë aty mbyllë. Nuk lejohet notimi, zotëri të nderuar, sepse ne nuk kemi kapacitet, më fal për shprehjen, mbathje, që ti mbajmë veshur si një si bashkiake për t'ju lejuar juve që të bëni plazh në vendin tuaj ku ju paguani taksë për ta bërë këtë punë. E qartë. Do t'i shpenzojmë paratë për të bërë restaurimin e zyrës së kryetarit radhës. Ta thonë këtë. E qartë. Ata që janë drejtues të njësive vendore, në qofse nuk kanë mundësi. Zoti Lasu, unë falenderoj gjithë ato që kanë bërë punë të mirë, por ato që se kanë bërë duhet meritojnë ato që i takon. Unë falenderoj që ishe në Syri Televizion, gjithashtu të uroj edhe suksese në punën që zhvilloni për ditë. Faleminderit, është një punë për bashkët, edhe ju bashkë me mua në këtë intervistë kontriboni shumë në sensibilizimin, sepse kemi të bëjmë me jetë njerëzish. Drejtë të ajë duhet ka në momente që të sensibilizohemi. Mjaftë, ta vazhdu për punë. Faleminderit, Zoti. Faleminderit shumë. Këtë pra kemi ardhur në fundat e këtij edicioni informativ.